إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد اللهم فالندروي بريتي فالي دنديم كركوي Dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt me drejt përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguari i tij, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e kiametit. Me lena Allahut të sugjeroj sot në këtë hutbë do të flas diçka rreth një sëmundje e cila është e rrezikshme. Ja rrezikon besimtarit imanin e tij dhe po ashtu shëndetin e tij. Do të flas me lena Allahut për vezveset e veçantë për vezveset që kanë të bëjnë me abdesin edhe me namazin. Jemi dëshmitar gjithë që shohim njerëzit të cilët kur hynë me mor abdes e zgjasin abdesin e tyre. Ko zgjatja e marrjes së abdesit së tyre është me orë të tëra fatkesisht. Normalisht neve na dhimbsin ata njerëzit, për shkak se me të vërtetë është një pamje jo e mirë. Edhe kur e shohim një person të tillë, ndjejmë keqardhje sepse vepron ashtu. E shef hy namaz, e merr tekbirin fillestar, ndalët, prap kthejt. Edhe njëherë. Prap edhe njëherë, dyherë, triherë, rralli gjen ata njerëzit që falen me xhamat. Në shumicën e rasteve falen vetë. Për shkak se nuk kanë mundësi që të falen me xhamat, shkaku i asaj që vezveset nuk i lënë që të falen me xhamat. Namazi i tyre zgjat gjysore, një orë. Një namaz. 2 rekate, 3 rekate, 4 rekate, 1 orë. Pse se tekbirin fillestar e merr 5 herë, e merr 10 herë. Çdo herë kur filloni duket që e ka mangët. E lezon elhamin, shkon ruku, kthehet prej rukus, sërish e lezon elhamin. Thotë e ka marru. Vjen diku ka fundi e përsërit namazin ose e shton edhe një rekat. Çdo herë. E shef çdo herë kur falet vet paçetër e ka me bosi visejde. Paçetër. Ma gjithë disa për tyre edhe me imamin kur falen, pasi që jep imamin selam, a ingritët falet vetë. Kur i thu pëso fale, thot po të dyshoj që reqati nuk e kam pas mirë. Ai person në vazhtimësi ka vezvese. Te persona që kanë problem me abdesin, që është edhe ma rëzishme, se asë që aty lidhët edhe abdesi po dhe gusti. Te abdesi i shef, fillon me mor abdes, i lan atë shumë gjymtyrët e ti sa që janë zbardhë, vendet ku marrin organet do pjesë të trupit ku merr vdes, ku i lën. E shef gishtat e tij si të filloi mi lajt një gisht 10 herë, 4 gisht 10 herë. Kështu do të deri në fund, pastaj fillon do të fytyra kur e shef fytyra zbord. Durt janë zbord. Shkaku i asaj që e përsërit abdesin e tij. Vim fal mund xhami, ai mbanjo ende të marr vdes. Kur ash gusli edhe më erond. Ash bot xhunub edhe ma eron i duke të veqja në vazhdimësi i papastër. Hin lo, del. Apet hin lo, del. Denim për shpirtin e ti. Vetë vetës që e bana denim. Ashtë denim eron. Nëse dorin për me ditë se sa ashtë eron, pyet një ata që kanë problem me vezvese. Ata do t'ju të regojnë. Sepse me të vërtet ashtë shumë eron. Normalisht që këta persona atë shumë vuajnë edhe atë shumë kanë dhembje sa që ka për tyre që e braktisin fen, e lënë namazin, sepse problemin e kanë të namazi. Më kujtohet një hoq në Arabinë Saudite, pa të regu pa thënë që erdi një person të unë edhe më tha elhamdulillah, e pyta pse atë ka kalu problemin që e kishim e zvese, tha jo, tha dhe ma mirë, e kam lënë namazin, tha. Pre kur e kam lënë namazin, tha s'kam o vezvese, e ka praktis namazin. Shkaku i vezveseve që i ka pas. E do thot vjen çështja, atë shumë janë ngushton vetës deri sa e dënon. Shikoni, shejtani disave nuk ka mundësi të deportohet e ata në përmjet alkoholit, bigjozit, drogës e kështu me radhë. Ka matëse shumë e shumë probleme me tjera. Qka ban? I dënon formë tjetër. Kjo është më rrezikshme, sepse këput shpirtnisht e lodh. Problemi qëtër është hadithi për mesasem,
ku pejgamberi Allahu për ata persona që e teprojnë më shumë se 3 herë, edhe i lojnë pjesë e trupit që lohën për avdes më shumë se 3 herë, ka arë një paralajmërim për pejgamberit Allahut. Për shkak se esenca është një herë, një herë është obligim. Nëse i lon pjesë e trupit vetëm se një herë, është kryqëshja. Abdesin e ketë në rregull, 3 herë është sunet. Mundesh 2 herë, mundesh 3 herë, nuk ka problem. Ama jo më shumë se 3 herë. E pejgamberi Allahut e ka përmend për atë person që e tepron më shumë se 3 herë, ka thon fekat esa wa taadda wa zalim. Ka thon ka bë keq, i ka te kalu kufit, edhe ka bë padrejsi. Do thot, nuk e ka respektu regullat, i ka te kalu kufit e regullave që janë përcaktu, dhe i ka bë dëm vetës duke mos e ndjek sunetin e pejgamberit Allahut, edhe shtoj aso i ka bë dëm vetës në aspektin fizik, po ashtu dhe shpirtror, edhe në aspektin e gjunaut që e merte Allahu Xhel. E këta persona janë persona që kanë nevojë që trajtohen, edhe trajtimi i tyre duhet që tjetë me buci, me mëshirë, sepse në përgjithësi ne kur i shohim ata tallemi me ta. Mirë, po vallai, po betojmë në Allahun se ata kanë dhëmbje shpirt, edhe veç ata që kanë qenë sigurt se ata i dinë. Janë njerëz me problem specifik që u amundon shpirtin, jo që e dojnë të keqen. Mirë, po shejtani tallet me ta. Edhe tallja e shejtanit me ta sikur se me u tall me një fëmijë. Tallet sido e lodh shpirtnisht deri sa detyron ma gjithë të praktisë dhe namazin e ti. Thot një prej o gjallorve, tregon, tha isha, tha me një person, ishim disa veta, tha shku me një kopsht, me një park, kura kohë e namazit, tha mora më avdes, u banëm gati për namaz, përvec e njëri prej neve. A i filloj me mora avdes, edhe filloj me përsedit avdesi, njërë, dyërë, trijërë, për e të s'ka. 50 litra uj i kishim me veti, 50 litra uj, tha i hargjoj, nuk i mjaftun për me mora vdes. 50 litra uj. Me 50 litra uj, mundjën me marë këtë gjamija vdes. 50 litra, tha, nuk i mjaftuan për me mora vdes. Këtu na ik, tha, kohë e namazin. Edhe na u falem. E lama shtu. Ski ishe mi bo, ta shme marë me pritu, ta shke me lo namazin. Tregon një qeter, thot, në gjami, tha, shpeshta kur shkoj me një familjarin timin, tha, në gjami. Sa hi, tha, në namaz. Me një herë tha e praktis namazin, edhe del shkon me avdes. Pse? Për shkak që shejtani i bën vezvesën mendjen e tij që namazi nuk e ka në rregull. Ja shprish avdesi i tij duke qenë namaz. Këtë problem e kanë plot prej njerëzve. Thot sa hi namaz, thot nuk e di, më duket se më prish avdesi. Nuk shkon puna me më duket. Më shkon puna me bindje. Duhet paqetër me pas bindje, a ke pas avdes? Ke marr, ke ardh. Esenca është bindja që ke avdes. Nëse fillon me dyshua të re shejtani, e ko shumë letë që të depërtojt e ti. E për këtë arsye, pejgamberi Allahut e mbylli këtë derë. Edhe i tha sahabiu, tha që mos dale prej namazit për deri sa nuk dëgjon zë, apo nuk ndijen erë. Që kur dëgjon zë, edhe ndijen erë, atëre dije që është prish. E nëse nuk dëgjon zë, edhe nuk ndijen erë, atëre dije që abdesin e ke. Edhe mos e lejo vetën që shejtani të mashtron, edhe nxjerrë, do thot prej namazit. Një qëtër thot, thot i pari njeri që shkon gjami. A keni pa njeri i pari që shkon gjami? Prej gjithve, i pari, para e zoni që shkon gjami, edhe namazit nuk e fal me gjemot. A dini përse? Kër hynë banja me mora vdes, tha atë shumë vezvese ka këj person, sa që kër fillon me la gjymtyrët e trupit, fillon me la, tha, gisht pas gishti. Dorë, çdo pjesë. Pasi që merr avdes, e kryer, pasi që e kryen do të thotë nevojën, edhe shkon për mor avdes, i pastron ta kret pllakat në banjë. I duket se ka pa pastërti brenda. Vezvese. Çdo vend, çdo sen i duket pa pastërti. Trupin e tij, rrobat e tij i lën, i pastron. Me minuta, duke menduar që e ka prek një fllisir. Shkon merr avdes, tha na falemi. Rrim gjami, a i ende ashtë duke marë abdes. I pari vjen gjami, edhe asniherë nuk mundet për me falë namazin me gjemat. Këta njerëzi janë dy loj. Loj i parë janë ata personat të cilët nuk e njohin qëshjen e vezveseve.
edhe nuk e din që janë vezvese. Këta persona me një lloj forme janë të arsyetuar, për shkak se janë ignorant, nuk e njohin fen mirë. E din që duhet me marrë abdest 3 herë, po i duket atij që ka marrë më pak edhe i përsërit shpesh. Andoshta realisht kur e merr me shiku 10 herë ka marrë abdest. Mirë po, këta persona si që përmenda nuk kanë njohuri rreth vezvese, nuk e din që janë vezvese. E shef kjo person merë avdes edhe thot që mduket që nuk e kam plëcu avdesin mirë, edhe mduhet tari për tri. Ka për tyre që thonë nuk dua qime dhe pjesë e lëkurësime të mbetet pa ulak. Pa që të rune duhet me marë avdes mirë të mëm. Edhe atë do thot njëherë, dyherë, triherë e te prun disa her. E ky person normalisht në shumicën e rasteve atë shumë kure shef dhimset sa që mendon që ky person sa do t'i zgjase, sa ka mundësi me qu, se realisht kjo është ekstremizm. Çdo sen që t'aj kalot kufiri është ekstremizm. Kjo është një lloj ekstremizmi, edhe e lodh vetën trupi, nuk ka mundësi për me bart. E lodh shpirtin, dikur shpirti bie 1 vit, 2, 3, 5, 10 nuk ka mundësi, bie pa që të reko për mera. E kure shef me orë që ndronë në banjo. Personi i dytë është personi që e di që këto janë vezvese. Kjo është rast më i rëndë. Për shkak që ti kure pyet se pse po i lën pjesë e trupit më shumë se 3 herë, përgjigjet edhe thot, unë e di që këto janë vezvese. Mirë po, çka të bëj? S'po muj mi luftu. Ky person e ka gabim, edhe është për gjuna, ose ma mi themi nëse ka mëkat, e ka më thronë se sa i pari. Për shkak që kjo e di që janë vezvese, mirë po nuk mundot për me i largua të vezvese dhe ekziston mundësia për me largua të vezvese. Mirë po ky person qëndron ashtu, edhe fare nuk mërzitë sepse do thot e hum namazin me xhamat, apo pjesët e trupit e ti i lanë disa her, apo do thot namazin e ti nuk e fal asë njerë si duhet. Gjdo her kur falet pa tjetër e ka me bo se visejë në fund, për shkak që dyshon që pa tjetër kalon dishka namaz. E kjo nuk është normal. Normalisht nuk është normal. E kjo është më i rëndë. Është më i rëndë sepse edhe e njef edhe nuk e lufton. Andaj këta gjithë dyshimet, iluzionet, edhe që vinë vezveset, normalisht që shejtani mundohet në këtë formë birin ademit t'ia paksoje të mira që i ka namazin e ti, edhe t'ia dobësoje shpirtin e ti, edhe t'a dobëson edhe t'a shkatron këtë formë. Nuk ka pas mundësi me alkohol, nuk ka pas mundësi me bigjos, nuk ka pas mundësi me drog, nuk ka pas mundësi me kamot, nuk ka pas mundësi me shirk, nuk ka pas mundësi me gjunohe qera të mëdha, shka ban i vjen në përmet rrugës vezveseve, i fut vezvese në trurin e ti, edhe kështu e dëmton e shkatron edhe e largon. Prandaj besimtari duhet me qeni vetëshëm, duhet me njohë fen, për këtë arsye mësohet feja, lexohen libra, edhe ulet para xhallarëve që të mësohet. Që qëllimi këtu është adhurimi Allahut Azza wa Jall. Nuk mund Allahu të adhurohet pa dije. Askush nuk thot për me obo hoq, ama hoq për veten po, pa tjetër, edhe për familjen tënde, sepse e ke detyrim ta ruash veten, ta ruash familjen. Ja yuhel ladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. O ju besimtar, ruani veten dhe familjarët nga zjarmi i xhenemit, ku lënë djegë se janë gurët edhe njërësit. Prandaj mu vjen keq kur i dëgjoj disa që thonë unë kujdesem për familën, ama realisht atë nuk e shef asë njën ligjerat. Ja bon brengës fëmive, ja bon brengën fëmive të vetë, familës vetë, ama harroni shkreti se për me eduku familën vetën dush me eduku fillimisht. Allah thotë ja ju ledhina amenu ku e në fusekum. O i besimtar, ruani vetën, fillimisht vetën, apo s'ka mundësi ti me rujt familën nëse nuk e ke rujt vetën. Si ka mundësi ti me rujt vetën familën fakt pa e rujt vetën? Ti dush pa tjetër për me rujt fillimisht vetën, edhe dush pa tjetër me mësu familën me diçka. E kur mësot? Kur edukon vetën, mëson edhe punon. Ama ti në xhami jo, ligjërata kur nuk vjen? Gjibrili mo nuk sjell shpallje. Pejgamberi Allahu është përfundu. Prej ku ki me marrë atë burim dijes? Prej ku? Ska mundësi me marrë prej Facebookut ose prej rrjeteve sociale. Ajo është
Ata janë lajmet shpejta që vinë e shkojnë, dia merret ndryshe. Ka hierarki, edhe dia se si merret dhe si shkohet, si mësohet, mësohet për vetveten tënde. Pastaj e rrun shumë lehtë familjen tënde. Edhe e mbron veten tënde për vezveseve, që është edhe tema e sotit për neve. Lusë Allahun që Allahut na ruan nga këto vezvese, dhe lusë Allahun ata që janë sprovu me këto së mundja Allah së gjerë të ishëron vë kullu ka uliadha vë stakfiru Allah libu lëkum vë alhamdër ilahi rabbi lalimin. Alhamdër ilahi rabbi lalimin vë salli vë sallim ala ashrafi lëmbia i vë mursaline vë bat. Normalisht nëse besimtare kemi bindjen e plot që gjdo së mundja se la zbret në tok e ka edhe ilashin e saj. Do thot që gjdo së mundja që e shep biri ademi që njef apo nuk e njef ashparacit apo nuk ashparacit e ka edhe ilashin e vetë. Ilaçi është i lehtë për atë që e kërkon i merr sebepat dhe i mbështetet Allahut të Suçel. Normalisht ata persona që janë sprovuar me këto vezvese, edhe këta persona e kanë ilaçin e tyre. Me lenin Allah do t'i përmendi disa hapa se si personi i cili është sprovuar me këto vezvese mund të i largojë këto vezvese me lenin e Allahut të Suçel. Çështja e parë është që të kërkon mbrojtje prej Allahut të Suçel. Shikone, vezveset vijnë prej shejtanit. Shejtani është krijesë e Allahut të Suçel. E ti kur kërkon mbrojtje tek Allahu dihet që kërkon prej atij i cili të ka kriju ty dhe po ashtu edhe shejtonin. Ai i cili ka kriju shejtonin shumë lehtë e ndal vezvesen e tij. Po prej te kërkohet që ti të i drejtosh atij. Ta lutësh atë edhe të kërkosh mbrojtje tek Allahu Xhel. Prandaj kur të vin ato, thuaj e'udhu billahi minash shejtani errajim. Po ashtu, hapi i dytë është që kur vin vezveset ndërprej ato më një herë. Ka mundsi vezvesja nganjëherë kur vije njëri është neglizhent në atë moment, dhe ka mundësia që të përhapet më shumë. Mirë po shpesher ndodh që e ke mundësin që vezvesen ta ndërpresësh, edhe mos ta lejosh që zgjerot edhe ma tepër. Nëse e ke atë mundësia të redush pa tjetër që ta marrësh këtë hapë, mos e lejo momentin që të vije vezvesja, mos e lejo që e vezveset që zgjerot edhe ma tepër, sepse atëre ti do të dopsosh, vezvesja do të forcohet, e në këtë formë, ti e ruan veten, edhe nuk e lejon vezvesën që të depërton të ti. Për amesës e më thot kërkom mbrojtje tek Allahu dhe largoje prej menjes atë. Nëse të vjen atë moment, largoje prej menjes tante. Hapi i tretë është, që personi i cili ka vezvese, është mirë të pyetë ndonjërë, ti thut ati mirë, këtë që po e bën ti, a e ka bë për amiri Allahu të zëgjel. Ma gjej një hadith, një argument, që dëshmon që pejgamberi Allahut e ka ri përsërit abdesin e ti 50 herë. Ma gjej një argument, s'ka argument. Ma gjej një argument që pejgamberi Allahut ka hyrë namaz, çdo namaz ka bë se visejtë, s'ka. Atëherë do thotë që veprimi i jot nuk është sipas rrugës pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Hapi katërt është i thuhet atij që ka vezvese. Veprën që e bën ti, a është vepër e cila të afron tek Allahu Xhel? Ne normalisht ibadetet që i bëjmë me një qëllim, që të na afrojnë te Allahu Xhel. Për këtë arsye është rrezik shpikja në ibadete për shkak se çështja e ibadeteve është e veçantë, është specifike, nuk ka mundësi, nuk lejohet që të shpikët diçka e re, të vijë me diçka të re. A është ibadet, a i afrosh Allahut me atë? Thotë jo, e po nëse nuk i afrosh, Allahut atë pse vepron? Nëse thotë që po, atëre kjo është gënjeshtër. Është gënjeshtër sepse nuk është e vërtetë që në këtë formë i afrosh sepse nuk ka asnjë argument për atë që personi e thotë. Po është prej hapërëve qira, ti thuhet ati që ka vezvese, islami si fe, e cila është e pastër. Dhe themi që është fe e tolerancës edhe lehtësimit, vepra që ti e bën, është tolerim, është lehtësim, është vështërsi. Që e merë menja juve? Me morë pasat e rëvdes. A është e letë, është e rëndë? Është e rëndë, apo? E pa të repse atë e bën. Masë islami është fe e lehtësimit, që ka thuhet ti me të po një ju besimtar? Me thonë, këtë 50 herë për mirë ka vdes, qëfar feja është kjo? Do thotë që e gabim. Po ështu, prej hapave qira, që është një prej hapave dëshmuara që ndikon pozitivisht, personi kur shkon për me marë vdes. Ashtë mirë, me marë me vete me shëqru një person i familjes e ti. Në këtë ras personi i cili është i familjes e ti, edhe i beson ati të atërheqe vëreqen nëse të prunë, ma shumë se tri herë. Nëse të prunë, ma shumë se tri herë. I thot ndalu filan, ndalu si i bon i trier. Nëse ti nuk e jafë për me i ditë se sare ke bon, ke mor avdes, e merë një person me vete, afer i cili tri te koka jote, për një ko me lena Allah, mësot, aje ka obligim vetëm si njerë. Avdes e kemi, obligim mila gjimtyrt e trupit njerë, jo trier.
Po tri arasunet, nëse e bën dyer nuk ka as problem, më shumë se tri nuk bën. Thot Shejhu Islam Ibn Taymija rahimullah. Thot ajo që është përmend për vezveset rreth abdesit edhe poshtë do thot namazit, po në këtë rast Ibn Taymija fol rreth asaj që më i la më shumë se tri herë thot gjymtyrt e abdesit. Thot Ibn Taymija që kjo është bidat, është risi, është dalalet, do thot është devijim. Edhe në këtë janë unik gjithë muslimant anë e kanë botës. Thot Ibn Taymija rahimullah, thot kjo vepër nuk pëlqet, nuk është që pëlqet, edhe nuk është ibadet që i afrohet me te Allahu ta zgjel. Dhe thot Ibn Taymija, thot kush e ban atë, thot duke menduar që është ibadet dhe që është nënshtrim që i afrohet Allahut, thot personi duhet që të ndalohet, sepse kjo vepër e tij nuk është e vërtet, dhe personi duhet që të qortohet, e nëse largohet thot atëherë personi arsyetohet. Këto ishin fjalët e Ibn Taymijës rahimullah. Do thotë që kjo çështje nuk ka të bëjë me ibadet. Kjo është teprim, edhe me këtë vetëm si i tekalon kufit. Po ashtu prej hapave qirr, është i thut personi që ka vezvese. Veprimin ti që e bën, nëse pretendon që kjo është më e mira, në formë e rezerve, në formë sigurie. Ke pa disa prej pleshve se trit, s'ma merr mend se trit me xhipresin ka njëherë çdo lësim që ekziston fjata e morin. Po pleshët duke mendu që është më e mira, shka bojnë, i lojnë ka njerë ma shumë se trijarë. Thot ma se vopë. Nuk është ma se vopë, është gjuna. Ma shumë se trijarë është gjuna. Thot për çdo rast, thot ndoshta kam mangësi e me këtë e plotësoj. Për këtë arsye shëriati ka ardhë njerë është obligim, trijarë është sunet. Do thot që njerë nëse ke lonë mangësi herën e dytë e plotësoni që allo. Mos dytën po dhe tretën e plotësoni, kaq. Ma shumë s'ka nevoj si ti nuk jetu e lo ke trupin ati. Le jetë duke i lonë disa pjesë caktume trupit tën. E në këtë rast do thot i thu nëse ti e ke këtë qëllim, thotim Ibn Kajim rahimullah. Thot zavendësimi apo preventiva, që njifën me marrën formë preventive, thot preventiva pa tjetër duhet që tjetë në përpushmëri me sunetin. E ke praktis një vepër, e merë preventiv një vepër, mirë po duhet që tjetë si pas regullat fe, si pas sunetit, jo si pas asaj që ty ta mermenja kër i te kalon kufinjë të Allahut. Po ashtu hap tjetër, personi që ka do thot vezvese, është mirë që të shtoje luqet e ti. Veçanti do thot namazin e natës, kur falet edhe i drejtohet Allahut azza wa jall. Çdo herë kur jepet mundësia, i shton luqet. Po ashtu dhikri sapo dhikri i mbrëmjes, është shumë e rëndësishme. Dhikri pas çdo namazi, është shumë e rëndësishme. Për shkak se e mbron personin që ka vezvese. Po ashtu, prej hapave qira është ta dije që vezveset e ti ka mundësi shejtani t'i japin dyert edhe për magjer, për magjat. Çka do thotë kjo? Prej abdesit kalon namaz. Prej namazit kalon agjërim. E ke pa fillon agjërimi, nuk e dia e ka bën jetën ajo. Ta natën e lo veten e vet me niyet. E bën niyet, apet sa no, apet e bën niyet. Apet e bën niyet. A do agjëru ta sjellë xho, nuk e dia e ka bën jetën ajo. Ta ditës, di çka më bë? A ka agjërim, mos ka agjërim. Pin agjërim kalon haç. Kur shkon në haq e shef, vend se mi bo 7 herë mosjet e qabja, si edhe 10 herë, 15 herë, 20 herë, e lodh vetën i shkreti. Kur shkun mi gjujt gurt, vend se mi gjujt shemu 7 gurt, shkon i gjun do thot 50 gurt. Vesvese, mirë pa shkreciko se prej aty, ka mundësi me kalu të familja. Kur kalon të familja, këto shkreciko më i madhë. Kur kalon të familja, fillon me dyshu të gruja. Fillon vezveset hinë dhe fillon me dyshu të kryje. Janis telefonin, ata, këta, fillon me akuzu. Kjo është dhe ma kitë që. Njëf disa persone që njëf personalisht, që janë anku, kanë nërë teri në gjendje, sa që fëmijës ka shkuja, ka shikuen, atë dene ana, po si thonë do thot, me qëllim që ta shofe ashtë fëmija i ti, apo jo, Allah në rujtë. E ka akuzu grujën e ti në dirë. Grujë e ti, fëmija i ti, vezveset. Për dhe ma ronda se kjo, në çështjen e besimit. Kur kalon çështjen e besimit, atëherë dije që është pyetje imani jot. Ka mundsi shumë lehtë me nxjerr prej fesë Allahut azza wa jall. Për këtë arsye, mos e lejo veten që ato të sqerohen edhe më shumë. Po ashtu, nëse ka mundsi, edhe ekziston ilaç te mjeku, duhesh me shku te mjeku. Me marr ilaçet, edhe me bë terapiet që ka nevojë. Me psikolog, me psikiatër, me u konsultu, me mor me rishiku vetën a ke problema për jo, dhe problemin që e ke për me e zidh i bashkon mes dyjave, mes aspektit do thot dunjos, në aspektit material do thot me mjekësi, edhe aspektit shpirtëror do thot me leximin e Kuranit dhe me dhikr,
edhe me ibadet edhe me dua. Edhe fundi si japi fundit, duhet me kuptu familjart, shokët atyre që kanë vezvese se këta persona janë në sëmundje ose janë në dënim të rënd, edhe duhet me kuptu këta se kanë dhembje, kanë nevojë për përkraje, nuk kanë nevojë për largim, edhe nuk kanë nevojë për qortim, edhe nuk kanë nevojë që të dëbon apo mos të afrojnë, për kundra se ata duhet që të afrojnë që zbute zemra me qëllim që t'i largojnë ato, sepse vet e kanë shumë rënd. E kur ka dhe ma shumë që i përkrajnë ata dhe janë me ta në atë moment e madhështira me lena Allah, do t'i te kalojnë gjitha ato sfida që i përjetojnë. Lusë Allahun që Allah Zogjel të naruan për vezveseve shejtanit, e lusë Allahun Zogjel që Allah Zogjel të nashëron nga problemin, nga vezveset, nga çdo çytje e shejtanit e cila vjen në mëngjes edhe mbrëmje dhe na mundohet që të na frikson apo të na lëndon, dhe lusë Allahun Zogjel që Allah Zogjel të na largoj prej neve dhe po ashtu ata që janë sëmurë me këto smundje, Allah Zogjel t'u aleson, Allah Zogjel të i shëron dhe Allah Zogjel zemrat e tuna të i bashkon. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salat. Allah.